që mendja të ndriçohet dhe të çelen syt. Mesazhe mbi leximet ungjillore për të cilat bota kërkon përgjigje. Jemi në të dielën e 7 të Lukait. Ungjilli është këputur nga Ungjilli sipas Lukait, kreu 8, vargje 41 deri në 56. Në pjesën e sotme të Ungjillit, të nderuar dëgjues të Radios Ngjallja, pjesë e cila është lexuar gjatë të liturgjisë hyjnore në kishat ortodokse sot kudo në botë, theksohet besimi në Krishtin për fuqinë e tij shëruese. Gruaja me hemoragji shkon te Zoti në mes të turmës dhe i kërkon të shërohet. Ishte shpresa e saj e vetme. Krishti e shëron dhe e bën këtë ngjarje të ditur përpara të gjithë turmës së njerëzve. Ajo që thekson është se shërimi është pasojë e besimit të saj ndaj personit të tij. E njëjta gjë ndodh edhe me Jairin. Vajza e tij lufton me vdekjen dhe ka ankth të madh. Ai do që Krishti të vi pa humbur kohë në shtëpinë e tij, por Zoti e këshillon të qetësohet dhe të ketë besim. Në një pikë tjetër të Ungjillit, Zoti është po aq i qartë. Kush beson dhe pa gëzohet, ka për të shpëtuar. Ai që ja ka besuar Krishtit veten e tij dhe u pa gëzua në emrin e tij, ky ka për të shpëtuar. Por, nga çfarë do të shpëtohet, o vëllezrit e mi? Mos vall njerëzit rreshtën së sëmururi dhe së vdekuri, do të shpëtoj nga ankthi tiranik i vdekjes dhe i pasigurisë dhe do të shpëtoj nga prita e vdekjes dhe e hiqit që e pason. Ata që u pagëzuan në emrin e Krishtit u veshën me Krishtin. Edhe Krishti është perëndi njeriu i ngjallur. Sëmundjet janë shtuar shumë rreth e rrotull nesh, por ne e dim se jemi në duart e Perëndis dhe në dashurinë e Tij. Lutemi që Perëndia të ndriçoj mjekët që ata të përcaktojnë me kujdes diagnozën dhe të na japin trajtimin e duhur. Lutemi që Zoti të ndriçoj shkencëtarët në laborator që të gjejnë ilaçet e duhura dhe mjetet që shërojnë sëmundjet e pashërueshme. Lutemi dhe përpiqemi për një sistem shëndetësor njerëzor. Në shoqërinë ku ne jetojmë, të gjitha këto janë të domosdoshme dhe të nevojshme. Por pas këtyre dhe mbi këto, njohim se ekziston prania e kurdo hershme e Perëndis, përkujdesja dhe njeridashja e tij. Perëndin nuk e kuptojmë me shqisa tona, e kuptojmë me anë të besimit dhe i besojmë tërë jetën tonë, të gjithë ankthin që ne kemi, problemet, hidhërimin, dhimbjen. Prandaj, nuk i humbasim kur shpresa tona. E për këtë, themi gjithmon. Ka Perëndia. Perëndia është i madhë. Perëndia e di dhe do t'jap më të mirën. Kjo është edhe mrekullia. Varësia jon nga Perëndia dhe dorëzimi uni plot në vullnetin e ti. Ne i adorzojmë veten pushtetarit e jetës dhe të vdekjes, Zotit ton njeri dashës dhe mëshirë plot. Në Perëndin njeriu Jesu Krisht, që mori natyrën njerëzore për ta shëruar përfundimisht nga prishja dhe vdekja. Besimi ynë në shpëtimtarin, shëruesin ton, na jep fuqi dhe vizion për vështirësitë, për sëmundjet dhe vuajtjet e kësaj jete. Na siguron për shërimin përfundimtar nga prishja e natyrës sonë të rënë njerëzore. Ndoqët që mendja të ndriçohet dhe të çelen syt.
mesazhe mbi leximet ungjillore për të cilat bota kërkon përgjigje nga mitropoliti i Polianis dhe i Kilkisit, apostol Papa Kostandini.